Në epokën e internetit, kur festat fetare merren vesh online dhe kur rrjetet sociale janë shndërruar në mjete të komunikimit masiv, është disi e çuditshme që të ekzistojë përsëri profesioni i dellallit. Profesioni cili gjatë mes jetës ka qenë i pazëvendësueshëm për të lajmëruar miletin për Bajram, Ramazan e të tjerë celebrime fetare. Keni dalë me rënda ullës, pse, çfarë, ka një ngjarje fetare? Është nata mirë e treta, me datë një për shembull, dalë për lajmëri më shumë, se ka disa që agjërojnë, pjesë për shembull, me shkuke varreza, do është për shumë gjojnë atë mjëmë, si të mos që është nata e tretë e funit, se me 18 që fillo Ramazani, dhe kjo e quët nata e trete. Sa netë të tila ka mesatarisht në një vit, afërsisht? Tre natët mira janë. Janë natët e mira, fillo Ramazani, mas Ramazani natë e kadrit, Bajrami, pësaj Bajrami malë, që quët Bajram Kurbanin. Papunësia e detyron Shpëtim Tufën, një 35 vjeçar nga Durrësi, babai 5 fëmijëve që t'i bie daulles për të mbajtur me bukë familjen. Si mas për shemë njërezve, që japim për shemë familjarët, si mas dëshirës. Kjo është, nuk kena lidhe për shemë që nga bagugë gjamia këto tjera, se darë dhe gjimunë në Ramazanit unë. Mesatarisht një ditë, sa fiton duke rëndaulles? Shkojmë 7-8.000 lekë. Nuk shkojmë më shumë. Po gjatë muajt e Ramazanit, fitonë më shumë? Si dhe mos për shemë, darë gjimunë nuk më japim për shemë për ditë. Ku është nga ta kadit për shemë? Ku shkat dëshirë për shemë? Nuk më japim gjatë muajt që është për shemë për ditë, më japim fundë. Ku është 2.000, ku është 3.000 lekë, si mas dëshirës. A është e lodhshme t'i biesh daulles pa pushim në ditë? E lodhshme është më shumë lodhse ta mbashin krahasë sa t'i biesh, se marr dursin marr komplet. Puna është më mirë për shemb që dal më shumë për sevap, për Zotin, se ta marrin vesh gjithë për shemb. Që është nata mirë. Kjo është kryesore. Ka njerëz që shqetësohen nga të rënët e daulles? Më shumë vetëm gjës që dal për shemb për syfir. Që dal në 2:30, 3 për shemb, që të mëngjesit. Po, bravo. Ato dalin për shemb, shajnë, ofendojnë. Që dalë mëngjes. Vedëm aty që kam thyrje për shemë që më shajnë, na që të sove, mos i bjerë mo. Vedëm që dalë për syfyrë. Ju si reagoni? I bjë si pushoj iki, si jap gjevap fare iki. Daulja ka qenë pasion i hershëm i fëmijërisë të ti, pasion të cilin tashmë ja ka trashëguar edhe fëmijëve. Kur nuk ka festa fetare, daulja ti pushon sëroni. Dhe ataherë, a i detyrohet të mbledh kanaqë alumini në për kazanët e hedhjes së mbeturinave, pasi rrugë tjetër për të siguruar të ardhurat nuk ka.